Karteli Sinaloas është aleat me mafien shqiptare. Kështu e nis shkrimin e saj faqja meksikane Euronews.al, ku sqaron se karteli numër 1 i trafikut të kokainës në botë ka shtrirë tentakulat e tij në vendet e Europës lindore. Ky rajon tashmë po pastron miliona dollarë të trafikut të drogës duke shfrytzuar dhe mungesën e zbatimit të ligjit në këto vende. Autoritetet e inteligjencës meksikane kanë zbuluar se drejtuesi një fraksioni të kartelit të Sinaloas, Ismael Zambada Garcia, i njohur ndryshe si El Mayo, është aleat me mafian shqiptare. Për informacionin që ndihmon në kapjen e tij, SBA paguan 15 milion dollarë. Ky personazh sipas shkrimit ka krijuar lidhje të ngushta me vëllezër shqiptar luftar Arben Fatos dhe Ramiz Hysa. Grupi kriminal është vënë në shënjestër nga autoritetet për aktivitetet e parregullta të regjistruara në sektorët e turizmit dhe kazinove në Meksikë dhe Shqipëri. Sipas burimeve të medias prestigjioze, katër shqiptarë zotërojnë një rjet kazinosh dhe biznesesh në Sonora, Baja California dhe Guantanamo Roo. Aty pastrohen miliona dollar nga krimi organizuar. Përveç kësaj, ata investojnë shuma të mëdha parash në Shqipëri për t'i pastruar ato. Investimet janë të fokusuara në aktivitetet e lojrave të fatit dhe në fushën e turizmit. Shqiptarët shkruan media meksikane në emër të kartelit të Sinaloa, po transferojnë miliona dollar në vendin e tyre përmes kompanive që kanë. Ky grup shqiptar sipas shkrimit ka lidhje edhe me kartelin e gjeneratës së re. Para aleancës me El Mayo, shqiptarët kishin lidhje vetëm me trafikantët kolumbian dhe ekuadorian.